Ministri e Mbrojtjes Mimi Kodheli ndodhet në një vizitë zyrtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me ftesë të homologut të saj, sekretarit të Mbrojtjes Chuck Hagel. Në ditën e parë të kësaj vizite, ministri Kodheli hapi bisedime dypalëshe në fushën e mbrojtjes, të cilat përcaktojnë dhe perspektivat e bashkëpunimit për forcat armatosura, ku sipas Kodhelit një rol të rëndësishëm në modernizimin e ushtrisë shqiptare kanë dhe partneret amerikan. Vi këtu jo vetëm me ftesë të sekretarit të mbrojtjes, por edhe si një drejtues i një institucioni i cili është një ndër partnerët, le të themi më të mirë të Shtetit të Bashkuar të Amerikës në fushën e mbrojtjes. Ministri i Mbrojtjes Kodheli në nisje të kësaj vizite dha një leksion në Këshillin e Atlantikut ku foli mbi ndikimin në rajonin e Ballkanit Perëndimor të kërcënimeve në pjesën lindore dhe veriore të kufive të Aleancës, teksa theksoi edhe një herë se Shqipëria si pjesë e NATO-s do të jetë përkrah Shteteve të Bashkuara dhe aleatëve të saj kudo që do të nevojitet për një botë sa më të sigurt. Ne do të jemi atje ku forcat NATO janë, atje ku forcat e armatosura të Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të jenë. Në përgjigje të asaj për cilën ne jemi në NATO, sigurisë mbarë botërore për cilën të gjithë ne luftojmë. Në vizitën e saj, Kodheli ka patur dhe një takim me shefin e shtabit të gardës kombëtare të New Jersey, General Brigade Mike Grant, të cilin e falenderoj për ndihmën dhe kontributin që kanë dhënë deri tani për forcat armatosura shqiptare, duke veçuar sidomos arsimimin dhe trajnimin e 24 oficerëve të rinj shqiptar në shkollën e përgatitjes së oficerëve në New Jersey.